Mosja. Jo njerëz, mos e kom migjen për letë, cikë e kom më një dënën para të ditë në Ferizaj, kështë të cikë e ka dhonë migjen stem, dhe më thonë bobes drejlë qëtë, e ka dhonë pagesën që me bo pagesën migja jem, të policia, me kërë ketë landën, kështë që, migja jem tash më ka dhonë mu, dhe më thonë që kjo është, që kjo normal rëril, më ka dhonë mu një dhonë cikët, kështë që, e këna bo një fake, me lazë që të e këna bo që 4 kom e pagu ma shumë. A normale ka pagu e kejt cike, që të të këshim mish për e nga. Ska, ska, ska! Ooooo, gra! Hej, a e po është nga bëmër? Një që për që këtë dhe. Qa këtë dhe, një që për që këtë dhe. Një që këtë dhe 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 dhe. A thonë, po, të gjithë. Që qërë që këna me dhe. Njerë së pasë nuk nga vinë. Një më dhe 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 Ta këtë rëtë e rëgëm e bagushe. E bagushe, e bagushe të e bagushe? Por të rritë, për mund për e ka e këmë bagushe. Për shkërë e 21 euro, së 20 cent, për gjësa e mbetër, këtë po verëm. Shko më bumë në lëmurë. Kumë për gjësa mbetër? Për që e gare, për. A e ta, për burë të dvenime se ke morë, së e ke morë? Ola, sot e mora dhe se paguj dhe mas nesër. Së puna e thoi, është ma shtrejt dhe një në e kiva. Sko me shonësër? E qërë ka patë që? Këtë më dara dhe njëve? Po dhe? Këtë anë dhe dhe njëve? Po dhe, dhe ka të dhe mund të falë e ka të dhe dhe në zëcanë, dhe zisha dhe kënë zëcanë. Në dhe gje? Pa e paguj dhe vëllë dhe, pa e paguj që nëse paguj me? Jemi fra më kërë, bro. Ola, që ka jene s'ku këm? Ne e më dojtë? Një e në shalvanë bëshë. Pse shumë më të dhe dhe? Se dhe këtu bërë. Shumë që bërë në trafik në Rizaj, në e në shalvanë. Dhe ka jene në shalvanë. Dhe ka jene në shalvanë. E, mërë, mërë, o mërë, kam më ka më më më. E përë një kamerë në bërë? Një e këtë mojë sa? Sa mërë dhe? Kamerë në bërë? Po kamerë në bërë? Po kamerë në bërë të shumë dhe të mërë? Shë? E në në të shë? Dhe atë shka? Atë shka? Që kamerë në bërë? Mi thonë, shka u bërë, mi thonë të mërë? Atë shka shkri mërë në bërë? Shka shkri mërë? Po. Shkri mërë të e, Allah më shëtë e në më asham, shru i që Shumë që bërë në trafik në Rizaj, në rritë në shalvonë. Jo njerëz mëse angër forën cigi, nëjse dikur e vrejti ka mirën allo s'ka lidhë, ta që kemi njetë edhe flamurin me mashtru. Ne... Me shka? Me plas. Me plas, kejt me shashtri, sa ku mish për nga naj. Iuuu! Se... Nështë së nërës. Kështë dhe lasë për me së sëmbi për në fjeqë. Që? Që kimi rëmë vio, bro. Sëmbi për në dalë. Mi që janë në t'gallë zëllë, që ka dhëmë për të qërë. Që vab? Se dhe zërë se kam sëmbi për në fjeqë. Kështë dhe lëgjë. Nëse njerë këmë pagu, zero. Në zero, kështë dhe lëgjë, në shkruaj në të shkruun. A ka të lëptarë në bërë shkumit? A që shkumujtë të pagu mëne? Kur letra që? Bo të që e pra letra? Kur letra është shku me 4 më darë më vjenë. Kur, gani që ka më në nga të? Shë da të që? Bo të që për një zate ka pagu. Po? Alo që e një avë, shta është një avë të shka. Po, do. E shka të dhe? Alo të dhe pa dënimin bu dolla e ko gëja për thot se ka. Mi thonë ba të që të ku bëshem të letin dhe këto? Që kërë, që A vi am ku a bol po po am mi pa 4 leta mi pa bol te leta 6 leta po mo çka çka o çka fleta çka po bro kjo mun mo kjo çu çe le kshë 4 leta am ku mo vë dënima po po fi 4 leta i bëla më çto në dashë çto ole çto çore çto çka le bro po gjë se do lokë në rregull mund të gabu s'u shpërblaj po ja ja do diçka kam me çu spa tava tava sporet polic dhe ka shkruaj Si bja! Ne të nashkuje policia, ale ka të dojmë s'ko shalë bërë.
Që më stani në këtë voli telefon me ta? Bësë qëfë ta ka vim ka po cige? A i tha, bësë qëfë tha, edhe ka të rëndarë, jam thonë sënë të konfirmoj për kërës. Tha vishë për njësaj për ma fshatë që ta rëndarë e kjo më rëdini. A ty më shumë ka të rëndarë. Allah. Ti më shumë e gjithë ka rimin. Po për tia më kjo me kodës, me pipë ka më kështë. Po po da, më kështu në kodë e, ku më ishe ka rinë në kompjeter atin është e ka qitë. A merë verë që 40 kemi pagu? E mi janë, unë e ka punë e sen. Po qëfar ka bimi i 40 kemi pagu? Qa ki po të njërë që 40 ojtë, që njërë e polisi? Unë puna, të e ka punë. Po, unë e mida edhe ka punë 40 e ka punë, e ka dhe njëmi. Aji, aji, qatë të e ka punë? Po, unë e këshu e njërë e mua, e këshu e njërë e mua, e këshu e njërë. Oro, merë dhe si në kulturë është me lëndi ka me punë, oto. Parën dërë. Si ta pagu? 200 dite mu pagu. A më shtatë të kja fa? Parën e kini për gjithë dite në kitë apë. Qekaj, Fa këmë bakut e më ka hongër u kjeta ka hongër. E bune e të gjithë. Cikin kjeta e ka hongër dhe e të në. Ja, ja, ma kërë cikin. E të ka hongër. Pi cikin shumë në bumë në baku 20 euro 4 euro e bune që ka bu. A shtek që i pagu në 4 euro për shetë në prajke. O, ma unë më bërë hiyo dhe. A dhe mos tani e mos bajko o reporso. A që kësh kam për ti. Kësh kam për ti. E kësh të fërë tani e nës. Mos tani zë kësën bo. Mos tani Shumë ata, s'ka mundësi kjo... O, qështë i jep 40 euro, o, gjest? A për një, se më ne folja me vëtë në qërë. Ditën e po të dash, në më gjithë ma njërë ditën e ti dopo. O, mërë, dopo, o, gjest, që ti parët? A më bësë sensë, o, më i parët me bësë sensë. Qysh? Në ki parët me vete? Bësë që përdo me... O, njerë ti pasë në qërë, po që po të bilon parë, ati nalë me dhe me pagua, mësë po buta. E se nga shkojnë policie u të puna. O, që ku e ki policie? A e da, po e depresion palire. Para një vete, kërë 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 pasë, po deshë atë, u kërë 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 që poshtë, këmë pagua të puna. Kjo historie e mirë, po të ka të lëtarë të shumë edhe. Jo, po në kursë jam, e që arrej këtë më këtë. O, në jam borë. Mi i marë borë. Ta është të se s'ku pagu në dënimin. Bro, të shumë të dënimin. Cek, bo mire, po në me ka të lëtara. E folje të për pasin qepë. Po, no. Qa da mësë, o ta meri direkt ka të lëtara. Po, pa budalë, po shumë e vërë në shumë. Fërë mësë qipë në bjekë. Ne se shkojmë të shpija, folë, ta që shpija. Se të matë e shazë më matë e shkë në mundë si për para. E pëse bja një për një janë? O, no, se më të avru veshën, fëzja ti po dalë shpërë me pasin qepë kështë të folë. E shumë me folë me pasin qepë? O, pasin qepë? A e më kish bosi? O, fanë jam kompjetar, o burë. O, fanë kompjetar, në në zhut, në shkëm të ata kujer ma shnohë të burë, se kësht... O, kësht, mëtë nasi për të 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 A kiko letën? Njerë ku më më fërë, më dhe bja. A kiko letën? Edhe i ku më thohë, ku më shkua ati, e ka që dhe prokredit bomba, e ka morë valë u tak. A vëdhe? Po? E ka thona, hajtë së të dojnë, thane, e që të rëpërt, hajtë të lemë rëtë torë, e thonë, e kjo e të zbatë e lemë, e me e zbatë të ume, nuk shkona të shpëmenojnë. A kiko letën? Me rëmësiesh, mëse paguj, dhe sa të mërdetërish. A ti Allah, vitë që ti bonë e denil për por, a tu kanë le, a kiko letën? A Po, 20 euro. Po, mirë që i ke pagu 20 euro. Amo këtë pëllet pagesa e mbetër. Për 20 euro. Për 20 euro. Gjerë grejtë, që ka të letë?
Hadrizda, i vemi pa u ne zaramo, psa katarret. Hadrizda ta ro. Çünkü sen ya, bu iş mi abi? Bre, yeter mantı es, maşallah, mantı es. Evet, burada da dar, burada da mantı es. Aynen, go. Ara katarla işte bu. Lirdom şabu ara, bu şabu ara. Ara ne edin şabu der şabu? Ne zaten bir bambu, ama ne zaten bir yeme bambu. Ne zaten bir bambu, ne zaten bir bambu. Bravo, ne zaten ara. Sibel kurçuyuş. Ala katarla işte bir bambu. Babur, ore, a jest mu podobna? Czasu dyszka. No za dala łapu, co dala? I gdzie bagusz im bol? Skada woj, ty czas bardzoczka nie ma. Za mało, bajmane, co na czym ja pojdę. Za dala łapa, nie? Cyk! Lo, a tu śpiewam. Wyś czek, a tu śpiewam, a tam czek. A kim ilo? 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 Bumarakom, eu tô hoje do bumarak palinho, do bumarak. Mano, vou fazer uma chama. Tá chegando de mim com bagulho. E tchau, vamos embora, tchau. E tchau, porra, vamos. E tchau, porra. Du känns barnet, bro! Jag är ångel, man, tack! Kör du gnav? Alltså, psäk jag talat där, psäk på dig! Kom, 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 kom! Vem är skruttad, lej, det går skruttad, lej! Kom, kom, kom! Jo, njärs. Mötulän i tjänet. Jo, njärs. Tycker jag prängde, eller... që e një nalë ndogët. Jo njerë që ke plengi, që ke video s'ka mu kon vlog, shto që nuk kam e shkruatë si vlog, se s'pum ndogët që jo vlog, shto që edhe plus, kur t'a bëj vlogin e 50, du t'mu kon ma special, shto që s'dashta me shti qitë video dhe vlogat. Nese, faimderi ke që e gini kështu qitë video, një përshëndet shumë, s'ka, BB Family, like, subscribe, mos arroni, edhe follow në Instagram, edhe add në Snapchat, edhe në Facebook like, të ketë faqe të keni shpetë e majke, të keni një përveç YouTube-ës, bebe, amo, mundi me mblip, dhe të shë nesin, YouTube jena që tash, s'keni shumë lëpni, që kjo kanal jenë, që të diko në subscribe me bo, edhe, më sarroni edhe majica me blete shpete maj fikshat. Shtu që u kryim do këtë. Fajnë dhe i keqe këni këshu video, s'ke s'ke s'ka, notën e mirë. S'ke s'ke s'ka.